Nathu një për qëndrimin tuaj në Zvicër. Unë jam që 2 vite me ekipin e Vilit, e cila garon në ligën e ditë të Zvicrës, dhe unë për momentin ati kam kaluar një periudhë shumë të mirë, do me thënë, jam ndjerë shumë i knaqër, si nga ana e bashkëlojtarve të mi, të cilët më kanë respektuar atë shumë, po ashtu edhe nga ana e kryesijes, nga presidenti i ekipit, gjithashtu dhe unë e kam, nga vetja ime e kam dhënë edhe 100%, të cilën e kam treguar atë, në më thonë, personalitetin tim, se shka mund të bëj në fushën e futbolit. Besoj se tash kam baruar 2 vite me ekipin e Vilit, dhe pastaj mbaron kontrata me këtë ekip. A keni oferta tjera? Po janë disë skuadra të cilët garojnë në Superligën e Zvicrës, por unë për momentin nuk do i bëj publike, pasi se ende nuk është 100% i sigurt, do presim dhe për derisa do bëhet konkret, atëherë mendoj se do e bëj të ditur të gjitha këto. Ju krahas që luani në Zvicër, jeni edhe antari e kombëtarës shqiptare në kategorinë U21. Kur isha pjesë e klubit të Shkëndijës, në atë periudhë mora ftesën edhe nga kombëtarja U21 e Shqipërisë, dhe aty kam bërë 9 ndeshje, ndërsa tash kam 22 vite dhe nuk kam drejt loje të jem pjesë e kombëtarës U21. Shpresoj se nëse do bëj kalimin tash në Superligën Zvestrane, do më ftojë edhe kombëtarja A. E pres me padurim këtë ftesë. Do me thënë në një të ardhme të afërt mund të presim edhe ftes nga Debiazi. Po, ashtu kanë qenë edhe bisedet dhe më parën që ose do bëhet lëvizja nga Challenge Liga në Superligën Zvicrane, do jetë mundësia që unë të më vijë ftes nga trajneri Debiazi. Sepse për ne, si që dim, kombëtarja madhe po kalon një ndër momentet më të mira historike dhe besoj vetëm tjesht tifozi kombëtarës shqiptare është një ndjesie e madhe e jo për derisa ta vesh bluzën e kombëtarës kuqezi. Cilët janë për shtypjet tuaja për Shkëndijën dhe çfarë mund të presim nga Shkëndija në Ligën Evropa? Po, unë në dy vitet që kam kaluar me ekipin e Shkëndijës, ka qenë një ndër periudhat më të vështira të këtij ekipi të Shkëndijës, ku i kam qenë edhe unë pjesëtar i kësaj ekipe dhe i kam përjetuar. Dhe për momentin unë them se Shkëndija njihet tash si një ndër skuadrat më me kushte më të mira në Maqedoninë, mund themi edhe në Ballkan, sepse i njihen se cilat janë rrethanat, çfarë kushte i mundsojnë futbollistëve dhe këta lirisht mund ta quajnë atë fjalë se jetojnë si futbollistët e Evropës. Besoj dhe mendoj se ka futbollist me cilësi të lartë ekipi Shkëndijës, sepse unë e përcjell vazhdimisht ekipin e Shkëndijës, sepse është ekipi i zemrës ime dhe vazhdoj ta ndjek dhe besoj se këtë vit mendoj se duhet shpallën kampion, sepse është koha dhe momenti.